Qytetarët Durrësak mendojnë se ka ardhur koha që qyteti Durrësi të drejtohet nga një qytetar Durrësak. Bashkim Kadiu, në cilësinë e kryetarit të shoqatës për mbrojtjen e vlerave të Durrësit, së bashku me shumë qytetarë të tjerë, janë shprehur për televizionin Adrianet. Zoti Kadiu, bazuar në një shkrim që ju keni bërë në shtypin e shkruar të përditshëm, keni bërë një artikull me temën Durrësi i vlerave i thotë jo dhe ndal virusit të Dakos. Çfarë keni dashur të shprehni ju me këtë? Ku duhet i thonë jo qytetarët të Durrësak? Este një titull ngacmues që i ushqen qytetarët Durrësak, t'i therrasin arsyes dhe t'i thënë ndal këtij njeriu i cili e shkatërroi e betonizoi krejt Durrësin. Me këtë rast unë shtroj përsëri një thirrje qytetare si Durrësak, qytetarëve të Durrësit i uroj një pjesëmarrje 100% në zgjedhjet vendore, duke pas parashysh të zgjedhim njeriu më adapt, njeriu më të përkushtuar për Durrësin, njeriu që i them Durrësi, njeriu që menaxhon të ardhmen e këtij qyteti i cili për një kohë shumë të gjatë ka qenë nën diktatin e disa njerëzve të cilët kanë sjellë dhe prapësira. Një nga këto është edhe Vangjush Dago. Unë si Durrësak, duke pas lidhje të ngushtë me mediat e të shkrojturit, kam kërkuar dhe kërkoj vazhdimisht që Durrësit t'i afrohet njeriu që vërtet ka lanë mbresat fuqishme. Ne kemi plot djem të mrekullueshëm, djem që kanë menaxhu me kohë, djem që kanë orientu me kohë shoqërinë qytetare, civile, durrësake. Një nga këto është Arçile Goreja, inxhinier i njohur, për një familje me një trashëgimi edhe kulturë të hershme, një moderator i vërtet, i fuqishëm, një njëri me potencial, ditunish, njëri i lidhur në idealin e pastër demokratik, ashtu si mund tjetë Art Muka. Ne kemi element, qytetaria Durrësake dhe vlerët e saj janë dhe kanë për të mbet një ullë rëfys për këto tipa. Ndaj dhe unë në shkrimin tim e kam përmen në shumë raste që Durrësit i duhen djem Durrësak, që vlerët e qytetarisë Durrësake të jenë të gjallë, të kujtohen, të vlerësohen dhe njëkohësisht ja lëmë brez pas brezi njerëzve që do të vinë pas. Pra, pyetja juaj është me vend. Ai shkrim ka qenë i goditur. Unë përshëndes gazetën RD55-a që në faqet e para kanë ekspozuar një shkrim të tillë që ka të bëjë me qytetin e vlerave të hershme Durrësake. A mendoni që ka ardhur koha që bashkinë e qytetit të Durrësit ta drejtojë një qytetar Durrësak? Ka ardhur koha që me gjithmend ta drejtoj një qytetar Durrësak, se Durrësi ka shumë djem të mirë dhe të shkollum dhe që kanë dhënë dhe eksperiencë për Durrësin. Cili mendoni që është kandidati më i përshtatshëm për të drejtuar bashkinë e qytetit të Durrësit nga emrat që janë përmendur në Partinë Demokratike? Arçile Goreja, Ardian Muka apo Erd Blykbashi? Për mua Arçile Goreja ka dhënë dhe prova që është një kryebashkiak i Zotit dhe që ka punuar shumë për qytetin e Durrësit. Në fakt janë të tre figura qytetarë të nderuar qytetit Durrësit. Arçile Goreja do të thojë që ka dhe një eksperiencë sepse kemi patur kryetar, një inxhinier i talentuar, kështu që jo pse jo që mund t'i dhej në të ardhmen. Kjo ka rëndësi, po më rëndësi ka që ta shpëtoj Durrësin nga përmbytjet. Një qytetar Durrësak, e drejtë. Ka ardhur koha tamam. Cili mendoni që është kandidati më i përshtatshëm për drejtuar bashkinë e qytetit? Arçile Goreja, Ardian Muka apo Erd Blykbashi, emrat të cilat janë përmendur nga Partia Demokratike? Po, unë me qenë se kam edhe njohë, them Arçile Goreja. Bashkinë e Durrësit duhet të drejtoj një qytetar Durrësak. Cili mendoni që është kandidati më i përshtatshëm nga Partia Demokratike? Arçile Goreja. Arçile Goreja. Kandidati i përshtatshëm është Arçile Goreja. Kur ka qenë atë kohë, ka punu mirë, dhe më kemi pas kënaqësi Arçile Goreja. Shu që
mendojmë sa i mund të bëj prap. A mendoni që ka ardhur koha që bashkinë e qytetit të Durrësit ta drejtojë një qytetar dursak? Shumë mirë, një mendim i mirë është edhe ai për të rregulluar. Se dhe neve kemi qejf si plej, tulemi në një stol aty të rrim siç ka qenë më përpara. Qejfi na bëhet. Ta rregullojnë do bëjnë mirë. Ka ardhur koha ta drejtojë një qytetar dursak nga Partia Demokratike. Patjetër që kjo kohë ka ardhur, biles është evonuar për mendimin tim. Më përpara duhet të ishte bërë për Durrësin më shumë. Për mendimin tim Arçile Gorea është një qytetar dursak me një goxha punë që ka dhënë për Partinë Demokratike dhe mendoj se mund të kryej diçka për Durrësin. Cili mendoni që është kandidati më i përshtatshëm për drejtuar bashkinë e qytetit, Arçile Gorea, Erd Blikbashi apo Ardian Muka? Unë them Ardian Muka. A mendoni që ka ardhur koha që bashkinë e qytetit ta udhëheqi një qytetar i Durrësit? Jo, ajo është e mundur. Si pas mendimit tim, Arçile Gorea plotëson të gjithë kushtet për të bërë kryetar bashkie. Mendimi im është të zgjidhet nga qytetëria dursake, që të shërbejë tamam Durrësit. E mirës, mirës është Partia Demokratike dalin me deputetin, me kandidatin e saj në zgjedhjet e 26-orit. Në qovë se do tjetë, nga emra që përfliten, për mendimin tim, mes Zotit Arçile dhe Zotit Ardian Muka, një nga këta besoj që do tjetë i vlefshëm në fitoren e Partisë Demokratike.